Një 29 vjeçar në kërkim për tentativ vrasje u arrestua në Shkodër. Gazetariun Bepin Kolvata e na jep më shumë detaje në një lidhje telefonike. Bepin, të përshëndes, çfarë ka ndodhur? Ju përshëndes. Atëherë policia e Shkodrës ka arritur të vërë në pranga 29 vjeçari Brisel Kurnema, i cili rezultonte shpallur në kërkim pasi tentoi të vriste me armë zjarri një shtetas pas një konflikti të çastit, një ngjarje në fakt të ndodhur në vitin 2020 në pikën turistike të Shirokës. Kanë qenë specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ndaj personit që kanë ekzekutuar masën e sigurisë të dhënë më herët nga gjykata e rrethit gjyqësor të Shkodrës, atë të arrestit me burg ndaj këtij shtetasi, ku akuzat për cilat ai akuzohet, pra dhe rëndojnë si vepra penale, është ajo e vrasjes me dashje mbetur në tentativë, provim të mbarje pa leje armë dhe luftarake dhe municioni, si dhe prishje e qetësisë publike. Në gushtin e vitit 2020, rezultoi shpallur në kërkim 29 vjeçari pasi ka tentuar të vrasë me armë zjarri shtetasin me iniciale SB, por si pasojë të shënave aso kohë mbeti i plagosur një skalimtar i rastit me inicialet DC. Natyrisht është një finalizim i punës policore të kryer në fakt nga ana e policisë së Shkodrës pas rreth 3 vitesh afërsisht nga kjo ngjarje e ndodhur, që natyrisht tashmë dosja plot hetimore do t'i kaloj sërish gjykatës dhe më pas ky shtetas do të paraqitet vetëm për të rikonfirmuar masën e sigurisë dhe më pas do të dërgohet në IVP-n e Reçit, aty ku natyrisht do të vuaj dënimin deri në përmbylljen e plotë të hetimeve dhe më pas nisjen e gjykimit sa i përket akuzave mbi të cilat rëndojnë ndaj këtij të fundit. Bepin, duket se vendi nuk po gjen qetësi, ngjarja jo fortëleta nga veriu në jug. Po fatë kesh, në fakt duhet thënë që ngjarjet e rënda kriminale kanë qenë të vazhdueshme edhe në kryeqendrën e veriut, shumë prej tyre janë ende të pasbardhura dhe pa autor, ndaj edhe her pas here në fakt në analizat të policia e Shkodrës ka zhvilluar dhe zhvillon me të gjitha strukturat drejtuese, një nga porositë kryesore që është dhënë është për të intensifikuar punën vepruese në terren. Dhe gjatë kësaj periudhe të gjitha kontrollet që ushtrohen në territorin e qarkut të Shkodrës kanë në fokus pikërisht pra përveç se ndalimin e personave të shpallur në kërkim që deri më sot kanë arritur të shpëtojnë autoritetet policore, në të njëjtën kohë kryen kontrolle edhe për sa i përket shmangjes së përdorimit të armëve, pasi është një shqetësim në fakt i vazhdueshëm lëvizja e personave të armatosur që natyrisht më pas kur përfshihen në konflikte apo ngjarje të ndryshme shoqëron me pasoja plagosja apo edhe vrasje. Është një situatë në fakt që një dinamik që ka ardhur duke u përkeqësuar dhe përtej në fakt kërkesave të vazhdueshme strukturave drejtuese për të vetëruar më fort sa i përket zbatueshmërisë të ligjit në terren, ka patur çelime dhe në këtë pikë mbeten ende shumë ngjarje për të cilat do duhet ende punë për të zbardhur dhe për të çuar përpara drejtësisë personat përgjegjës, paktën sa i përket atyre që lidhen me çarkun e Shkodrës, ku flasim për vrasje, për tentativa të mbetura vrasje dhe apo edhe për shpërtime të ndryshme me tritoj që kanë qënë shqetsimet kryesore në harkun kohort të sule viteve të fundit. Qartë, Bepin, do të lidhemi sërish për të rejant në të fundit. Faleminderit.